Po njuse, e të bëjmë ma shpejt, bre luja të dure, e të gjymyshi jam i. Kosh? O, gjymyshi. Gjymyshi, a? Luja të dure, të ma shpejt, se me po më mshku gjymyshi, unë e vy myti vetin e myti, hetë ka. Hetë, ma shpejt, që? Qa bo bre së përni? Me dorë, mshoj se stina ta, mshoj me dorë. Edhe i nga më tue, ma dojë. Dhe dit e duk putrë, ma. Pa jo be se përni. Shoj ma fërsi stina. Oj, zëti shpils! Ha, që pëm shkoj nërva përni, dhute. Hop, mirë dita, fro. Mirë dita, mirë dita. Na jemi të kekut. Ani qka? Ani kemi urdhë nërë me u putrymën. Këshën? No. Këshën? Kekut. Këshën? Handja lem, shka përdoni? Zoj, na jemi të kekut. A pu, a? Kemi urdhën me arme au put rrymën. Jo lutëm. Ma, bre, djali, jem se shumë bërë qka, ma. Kemi bërë qyrë, s'keni bërë qyrë, mërë qyrë. Hem bre ti mrena, shkike hapë se të lulli ke bërë qyrë. Qyrë me fakturë, ha? Një fakturë është 41 euro e 30 cent, kjo qetre është 42 euro, për mi se 83-4 euro, oj. Pa shumë për doket, bre, djali, jem. Pa shumë të zene? Që, ka vraj, bre, djali. O, shumë e pak, unë shtek që i hupi punë për këta skom. Jo s'duk ta që shtu t'manku nga gëgëra kuku. Ka dalë, bre, ka dalë, bre, djali. A bash mund gjithë, bre, djali, jema. Pa pëm shini që jam lik shtu, jem ploke. Të një poqohë në natën, djali, jema. Mene jush pëm vjene vuja vëgële, për tuk da për dzune, për thej ka me dure. Mani, bre, djali, jema, s'ma këpët ne. Po shka po mi intereson mu kësaj a i pështon a jo. Ka dole, unë nuk e hupi punë për ta. Mene në ka një shiqer me nane. A qëfar shiqeri a vaj? Mene ka një shiqer se... E me zohi pak se dhe ashtu rrëgat e vrëgla i keni. Mere me nane, mere, mere. Ti qoja me një ko kapit më vajnë. E po që ashtu prona. Kapidona ti hine i këpoti rrymën. Ajde t'lutëm. Kosh? Mare se mi intereson as pak. Kosh bre... O, shef! Kosh bre... Kryo ndikimin po tëmë! Priti viç pak. Viç pak. Kom shka me prita, lajile, ka me herë. E, bre... Kujna bre, jak putni ju bre... Pisha bre, klapira bre. A bash mund keni gjithë mu ma këputa, a? Që s'pa shkënë me jak put... Draganit e Miloshit e Stevanit e Slavicës e Zëricës e Dragicës. Pa më keni gjithë bash muë. Bre pisa, bre flaka ju dardash. Inshallah me rezët.